Festa fitores ndaj Tiranës është lënë pas në kampin Shkodran dhe të gjithë duken të fokusuar maksimalisht tek sfida rrallës me Teutën që do të luhet pas ditën e së mërkurës në Durrës. Në prag të këtij takimi kanë dalë para gazetarëve Trani i Bërdarit dhe mesfushori Krymi, të cilët kanë shprehur entuziazëm edhe për sfidën e rrallës. Numri 1 i pankinës Kuqe Blu është munduar të qëndrojë me këmbën në tokë dhe ndonse për skuadrën ka presion, ai e konsideron diçka të mirë sepse i mban lojtarët në tonus. Get a lot of findings from the last match. Fitoria me Tiranën na bëri mirë, por duhet të dim se si do përdorim këtë rezultat. Duhet vijojmë këtë atmosferë pozitive, sepse askush nuk e priste që të merrnim 3 fitore në fillim të sezonit. Fokusi ynë është përqendruar tashmë tek sfida e nesërme. Jemi mirë dhe të plotësuar. E dim se për ne do të sfidë vështirë. Mbyllim kapitullin me Tiranën dhe po mendojmë për Teutën. Është mirë të ketë tension dhe presion, është ai që na mban të fokusuar. Duhet të shkojmë në suksesi dhe jo të kemi frikë nga ajo që na pret. A më kënaq barazimi? Gjithmonë kjo pyetje. Ne jemi të gatshëm të shkojmë për fitore. Është ndeshje transfert, do flasim pas ndeshjes. Ne kemi ndërtuar një vllaznit të re dhe nuk jemi të kënaqur, vetëm me pak. Duhet të vijojmë në këtë rrugë dhe të besojmë se me uri në fushë të luajmë për fituar. Kam kontakti me trajnerin Edi Martini, kam marrëdhënie të mira dhe ai do ketë sukses tek Teuta, por unë jam të vllaznia të stërvit lojtarët e mi për fituar. Ndërkohë, mesfushori Krymi nga ana tjetër ka mendimin se është e rëndësishme që vllaznia të mos dalë e humbur nga Durrësi. Festa me Tiranën ka përfunduar çysh një atë natë, edhe se ndeshjet janë njëshna dhe s'kena mundësi më gëzu fart. Edhe mendoj që nesër me dhanë maksimumin. Mendoj se do kenë gjithë bashkë për një qëllim të dhanë më të mirën për vllaznin, mendoj se doja dalim. Mendoj që është grupi më i bashkuar. Ka një frymëri të vllaznia dhe kjo shifet që është në hapat e parë që ka hall. Edhe mendoj se do kenë bashkum tanë bashkë, prej si për deri të punëtorët e fushë, mendoj se do të esin përpara. Unë i tham vetëm që të kenë sa më tepër besim edhe të na napin sa më shumë pshteti edhe i premtoj se nuk do t'i të gjelonim. Për të utin kena respekt me të ndajten, po na do t'i me bëj lojen tonë, si që kemi bëj i tate i neshe edhe me nëjë se do t'dalim mirë. Na do t'i për 3 pikë, se futbolet e 3 rezultatit i ka mranë, po me nëjë që ma zdalim po pikë për i dorësit. Ndeshja Teuta-Vllaznia e vlefshme për javën e katërt kategorisë superiore do të luhet të mërkurën në orën 16:45 në stadiumin Niko Devana të Durrësit dhe Kuqe Blut synojnë të marrin fitoren e katërt rrazi.